nderuar teleshikues dhe mirë se keni ardhur në emisionin tonë Kendi Ekspertit. Do qëndrojmë së bashku për rreth 60 minuta ku sot do të flasim për sa i përket administrimit të pallateve për administratorët. Të gjithë ju, të cilët keni një pyetje dhe dëshironi të konsultoheni me specialistët tonë të ftuar në studio, mund na telefononi në numrin tonë të telefonit 044 400 100 dhe do të jeni drejt për së drejti në studion tonë. Sot kemi të ftuar në studio një vajzë mjaft simpatike, specialiste e Bashkisë së Tiranës. Përshëndetemi më një herë së bashku me të. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur, zonjush Alda Shej. Përshëndetje juve dhe shumë faleminderit për kohën që na kushtoni gjithmonë. Çdo të mërkur. Mirë se erdhët. Ne do ta nisim sot emisionin e faktikisht kemi folur dhe për fondin e komunitetit për administrimin e pallateve administratorët. Cilat janë detyrat e tyre. Megjithatë, unë doja të preknim pak edhe pse në emisionin tonë kemi mjaft shqetësime të banorëve. Dhe kam kuptuar që janë dhe shqetësime personale mes njëri tjetrit. Dhe unë doja ta ceknim pak dhe të juve në momentin që shkonin në teren, cilat janë problematikat që hasin më shpesh tek banorët dhe si i vini në ndihmë? Një nga gjërat më kryesore që neve hasim kur shkojmë tek banorët është tërësia e komunikimit që ato kanë mbi të gjitha me njëri tjetrin. Që do thotë problematika e parë që në gjenezë është tek komunikimi që gjithë secili ka me njëri tjetrin. Mënyra pastaj se si e konceptojnë ata të qëndruarit apo jo në pjesën e bashkëkomunitetit është çik problematike sepse mendojnë që gjithçka është po prapë në tërësinë time. Që do të thotë, nëse unë dal tek shkallët e pallatit, po prapë këto shkallët e pallatit janë të mijat. Dhe mund të komunikoj me të tjerët, po si unë, jo si një tërësi komunitare. Dhe për këtë arsye një nga problemet më të mëdha, shqetësimet më të mëdha që ne ndeshemi kur shkojmë për të bërë mbledhje nëpër pallatet e Tiranës, është fakti që gjithë e konceptojnë, kjo është pjesa ime, unë mund ta pastroj vetë, unë mund ta menaxhoj vetë, unë mundem të jem vetë në tërësinë e gjës. Ndërkohë që duke qenë se ligji 10.112 që daton që për datës 9 prill 2009 është në funksionalitet dhe i vjen në ndihmë komunitetit për të administruar një person i vetëm tërësinë e pallatit në rastin konkret, kjo do i sillte shumë të mira. Normalisht ka punë shumë më të mëdha që duhet i bëjë një administrator, por banorët e kanë pak të vështirë ta kapërcejnë këtë prag. Neve kemi punuar fort, jo vetëm për të shpjeguar ligjin në tërësinë e vet, siç edhe është shpjeguar dhe në puntata e mëparshme, por kemi tentuar që ti afrojmë më shumë në këtë pjesën e të qenurit komunitar, e të qenurit të gjithë bashk, brenda dhe jashtë Tiranës, po brenda dhe jashtë shtëpisë tonë. Kjo është ideja. Ne duhet jemi një komunitet, gjithë një. Dhe si kanë pritur një pjesë mirë e qytetarëve faktikisht janë shumë pro. Nismës që Bashkia e Tiranës ka ndërmarrë, drejtoria jonë po vën në zbatim. Kjo është një nga gjërat më të mira që neve të paktën shohim tek qytetarët. Ata gjithë janë shumë të gatshëm që të jemi bashkë për të bërë një gjë të bukur dhe bashkë për të bërë një pjesë për të bashkëtës tonë më të mirë. Dhe kjo ka bërë që pjesa më e madhe prej tyre të ndikojnë te banorët e tjerë faktikisht për ta bërë atë të kuptoj që okej, neve jetojmë në një komunitet, duhet të jemi të bashkuar për të çuar gjërat më përpara. Sepse problematika nuk qëndron vetëm tek pastrimi apo tek mirëmbajtja e ashensorit. Bashkëpunësia është një tërësi gjërash, duke filluar nga pjesa e taracave, që duhet të jetë rregull sepse sjell dëmtim për të gjithë pjesën tjetër të pallatit apo tek ambienti i përbashkët që pjesa më e madhe e pallateve ka, që është pjesa e lulishtes apo pjesa e trotuarve. Kështu që duke komunikuar me njëri tjetrin dhe duke folur edhe ne me ta, kemi arritur që të gjejmë një gjuhë shumë të mirë dhe të përbashkët për ta bërë gjën akoma dhe më të mirë, sa më komunitare. E kuptova. Mirë, do prekim pak dhe ju bëj pyetje sërish për sa i përket aksionit për mbjelljen e pemëve. Vazhdon aksioni? Ka kaluar numri i parashikuar? Neve kishim një deadline të parë, që ishte ai i datës 21 mars, që e mbyllëm me shumë sukses. Normalisht që numri kaloi, fal gjithë kontributit të gjithë qytetarëve të Tiranës dhe jo vetëm qytetarëve të Tiranës, po edhe shumë personave të cilët u bën bashkë me nismën tonë. Ky aksion është shtyr deri me datën 22 prill, që përkondë me datën kyçe në kalendar që është dita e tokës. Normalisht neve po vazhdojmë dhe ne si grupi Task Force-s, po besoj që çdo qytetar tjetër i Tiranës që e ndjen të nevojshme për t'i dhënë oksigjen qytetit, do jetë aty bashkë me neve. Kështu që kjo është gjëja më e mirë që do bëj çdo qytetar, t'i japim jetë Tiranës për një Tiranë akoma më të mirë. Dhe besoj që në këtë hapa që kemi nisur, normalisht që do i sjellim jo vetëm një jetë Tiranës, por do i sjellim dhe një futur tjetër. Ju e keni mbellur pemën tuaj apo? Personalisht po, dhe ka qenë një moment shumë i këndshëm, sepse aty kuptova që realisht po lë një kontribut jo për veten time, jo vetëm për veten time, por dhe për brezat që do vinë më mbrapa, sepse të mbjellësh një pemë sot do të thotë që i ke shërbyer natyrës, të cilën pak a shumë e kemi dëmtuar, jo ne, tërësia e qytetarëve në globin. Ne do të presim telefonatët së bashku në studio, në këto momente më presim telefonatën e parë. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio. Mirëdita, urime për emisionin. Ju falenderojmë.
Unë kam diçka për të thënë. Patjetër. Unë jetoj të fushat aviacionit. Po, tani pallatet i ka marrë firmat private. Po. Dakord jemi se edhe i mirë mbajnë shumë mirë, nuk kemi kundërshti. Po tani ne që jemi pension, burrin unë e kam pa punë. Vetë pension 110.000 lekë marrë. Po, zonjë? Edhe në kanë caktor një kotë 10.000 lekëshe. Kur më ka atë këdera ajo, që kërkon parat, unë i kam thënë me 10.000 lekë u së përgjigjem dot. Pate mundësi 6.000 lekë i kam thënë. Jo se s'duhet të japë. E kuptuam. Kam një pyetje për ju zonjë. Administratori i pallatit tuaj është i certifikuar nga Bashkia e Tiranës? Nuk e di më të drejtë, nuk e di. Është zgjedhur kryesia faktikisht? Jo, nuk keni informacion. Ai që kërkon lekët, si prezantohet te kjo? Ajo është i grua, nuk e di unë. Mi kam thënë atë që kështu, ata do t'u mbajnë ke ujë po si vat. E kuptuam. Mirë, do të konsultohemi me specialistën tonë, të cilën e kemi të ftuar në studio. Ne të falenderojmë shumë për telefonatën, zonjë. Faleminderit. Faleminderit juve. Do një përgjigje. Patjetër. Na vjen zor ku vjen ke dera, thotë që s'do të japësh. Unë po i them 6.000 lekë do të përgjigjem. Mirë, zonjë, ne do të konsultohemi me ekspertën tonë edhe ju ftoj të merrni përgjigjen tuaj duke na ndjekur në këto momente. Çfarë ndodh në të tilla raste? Si mund t'i vim në ndihmë këtyre? Në bazë, zonja tha që e ka marrë një firmë private administrimin e pallatit të saj, gjë që është në një pjesë pallateve e pranueshme aktualisht dhe qëndron normale. Por në bazë të problematikës që ajo pati për sa i takon pagesës, në bazë ligjore, nuk e din nëse zonja ka marrë këtë informacion, por në bazë ligjore thuhet që një person i cili ka një person të papunë në shtëpinë e tij. Gjithashtu mund të jenë pensionist. Gjithmonë prapë i rikthehem asaj pjesës komunitare. Nëse të gjithë pjesëtarët e asamblesë të pallatit në bashkëpunim me kryesinë do vendosin që zonja të ketë një tarif pak më të ulët se sa tarifa e të gjithë banorëve të tjerë, kjo është një kërkesë që zonja mund t'ia drejtojë kryesisë pallatit dhe kryesia e pallatit më pas duke komunikuar me gjithë asamblenë e pallatit e kalon këtë kërkesë pranë personave të cilët aktualisht janë administratorë dhe administrojnë pallatin e saj. Kështu që në këtë pikë ligji flet qartë dhe pastër që personat të cilët janë tetra paraplegjik, personat të cilët janë me ndihmës sociale nga shteti shqiptar, gjithashtu personat që janë pensionist apo kanë të gjithë personat e familjes së tyre të papunë, detyrimisht mund të paguajë një shifër që është pak më e ulët se sa tarifa që është vendosur. Kështu që në bazë ligjore zonja mund të kërkojë absolutisht të drejtën e saj, por duke komunikuar nëpërmjet kryesisë, asamblesë, që më pas të delegohet tek personat të cilët administrojnë. Shpresoj që zonja të na ketë dëgjuar me vëmendje dhe të ketë marrë përgjigjen dhe si duhet të veprojë. Kështu që zonjë, lutem, duhet të bëni një kërkesë kryesisë së pallatit tuaj në mënyrë të tillë që ata të marrin parasysh problemin tuaj dhe të mos paguani shifrën prej 10.000 lekësh, por të reduktuar ndoshta edhe në shifrën që ju thatë 6.000 lekë të vjetra, 6.000 lekë. Ndërkohë, do më presim një tjetër telefonat në këto momente. Ndërkohë që telefonata bëhet gati për të ardhur në studio, kemi një ngarkesë nga ana tjetër, shumë qytetarë të cilët marrin në telefon. Është faktikisht një gjë e re, dhe normalisht gjëja e re gjithmonë ka pyetje pafund sepse duan të informohen. Neve po bëjmë maksimumin ton në terren për të marrë gjitha problematikat që ata kanë, por gjithashtu dhe për t'i thënë qytetarëve që çfarëdo lloj problematike që ato kanë, sa i takon administrimit, çfarëdo lloj pyetje ne i drejtojnë. Kemi hasur dhe neve shumë pyetje që në fillimet ndoshta tonat kemi qenë paksa ndoshta jo shumë të drejtë për drejtë me ta, por nga kalimi nga momenti në moment neve kemi arritur në këtë pikë ku jemi sot, që përgjigjet e tyre normalisht do marrin, pyetjet e tyre gjithmonë do marrin përgjigjen. Deri ku jemi me prekjen e zonave? Aktualisht Tirana thuajse është në përfundim të saj, që do të thotë janë mbi 3.000 pallate të cilat neve kemi trokitur derë. Janë bërë mbledhjet e asamblesë të pallatit, është zgjedhur kryesia dhe po vazhdon procesi për zgjedhjen e administratorëve. Është një punë që është e përditshme, është një punë që gjatë gjithë kohës je në kontakt me qytetarët e Tiranës dhe është një punë që në momentin që ajo vazhdon dhe është më se e rregullt, qoftë nga ana jon, por qoftë nga ana qytetarëve, është një punë që do jetë shumë e mirë në të ardhmen për qytetin e Tiranës. Tash kemi mbyllur pothuajse 3.000 pallate nga 5.000 të tilla që janë në Tiranë, por që ritmet vazhdojnë akoma. Mirë, do me presim telefonatën tjetër në këto momente, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio. Unë në qasë nga Firi. Nga Fjeri, po.
Unë jam banor një pallati. Dhe ne kena një problem se kanë vënë sa qenë në teras pallatit. Ku mund të zgjidhim këtë problem? Unë jam dakord të paguaj çdo taksë, çdo gjë. Do të marrim në teras pallatit. Kemi një pyetje nga specialista jonë, ndërkohë ju telefononi nga Astiri, apo jo? Përta? Ju telefononi nga zona Astirit. Të zona Astirit. Të zona Astirit, sepse pak më përpara mendova mos telefononit nga Fieri. Ndërkohë, kemi ndonjë pyetje pa qartësi? Doja thjesht më specifikonte edhe një herë problematikën, sepse padashje ndoshta ose nuk e kuptova. Edhe njëri lutem, problemi juaj zotëri? Në terasën e pallatit kanë vendosur ata kasolle çamsh. Janë 4 çamsh pitbulli që i kanë vendosur në terasë. Janë 4? Është ditë me që fillojnë 4 çamsh në terasën e pallatit? Tani, pyetja kryesore që unë do kisha për zotrinë e para një herë, kanë bërë mbledhje të pallatit, kanë zgjedhur një kryesia, kanë zgjedhur një administrator, dhe nëse kanë funksional këtë administrator, normalisht ne do e ndjekim sa më shpejt jetë e mundur dhe problematikën e zotrisë, do më duhen të dhënat se ku ndodhet pallati, kodin e tij dhe emrin e rrugës. Nuk është normale faktikisht që taraca të shfrytëzohet nga persona pa lejen dhe miratimin e të gjithë bashkëpronarëve të tjerë, por që kjo është një gjë që do ngelet për të parë në terren. Do duhet të vinë dhe një herë specialistët atje dhe neve të jemi pranë problematikës së zotrisë. Mirë. Sepse duhet parë nga afër. Duhet parë nga afër dhe prekur. Normalisht. Ndërkohë, do më presim një tjetër telefonat në këto momente. Përshëndetje. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio. Jam një banore këtu ke rruga Sami Frashi, kryqëzimi Nikola Tupen. Po? Edhe jemi mbledhur disa herë banor të pallatit dhe akoma s'janë janë bërë gjë për administratorin. Si do veprojmë tash ne? Çdo probleme që kemi këtu si lagje, si vend. Do të marrim një përgjigje nga e ftuara jonë në studio. Kemi ndonjë pyetje për zonjën? Pyetja e vetme është që nëse kanë zgjedhur një kryesi, sa kohë ka që nga zgjedhja e kryesisë që nuk po zgjedhin dot administratorin? Kjo është e vetmja pyetje. Kemi bërë 3 herë mbledhje të kryesisë. 3 herë mbledhje të kryesisë. Kryesia dhe nuk janë mbledhur banor dhe na thanë ato të bashkisë që do zgjidhet nga bashkia tani. Pra, pallati juaj praktikisht është një praktikë e dështuar. Të paktën në gjuhën tonë, në termin tonë. Në momentin që neve si Task Force e Bashkisë Tiranës jemi në terren tek juve, normalisht që vim dhe kryejmë procedurat e mbledhjeve. Në qoftë se të treja mbledhjet kanë rezultuar të dështuara, nga momenti që neve kemi shpallur të tilla, do duhet të kaloj një kohë 6 mujore, që neve të rikthehemi sërish për pjesën e administrimit, për të riparë dhe një herë kryesinë në qoftë se mund të zgjidhet, dhe në të kundërt procedurat i kalojnë drejtorisë tonë pranë Bashkisë Tiranës. Në qoftë se ka kaluar dhe limiti 6 mujor i kësaj kohe, që i kësaj pjese që neve kemi të terrenit, do duhet... Mund të ketë 4-5 muaj, nuk ka bërë 6 muaj. Të lutem, mund të bëj dhe një pyetje tjetër? Po, patjetër. Po, nuk të kryqëzimi që është kjo këtu, ke Nikola Tupe, ke Ismail Qemali këtu, një lokal atje, sot kanë zgjedhur gjithë tavolinat mekanike në trotuar. Nuk e di. Marrin policin bashkiake dhe e thot ka bërë kërkesë për të vendos karrige dhe çadrat në rrugë. Trotuar. Siç edhe ju e thatë, ju keni marrë policin bashkiake në telefon për të zgjidhur këtë problematik. Do doja t'ju specifikoja diçka. Duke qenë se ne jemi një drejtori objekteve bashkëpunësie, normalisht që marrim të gjitha problematikat që ju keni. Problemi vetëm është që kjo nuk i takon pjesës sonë. Pra, nuk i takon drejtorisë objekteve bashkëpunësie, janë drejtori specifike pranë Bashkisë Tiranës, të cilat mund të t'japin një përgjigje. Megjithatë, duke qenë se trotuari që është besoj pjesë e pallatit, është pjesë e përbashkët e të gjithëve ju, normalisht ne do ta ndjekim si procedurë, do ndjekim si problematik dhe do mundohemi të t'japim një zgjidhje. Do të doja vetëm nëse më lejon edhe Valbona të lenit adresën tuaj por tek djemt. Ne numrin e telefonit e marrim nga ana tjetër e regjisë, normalisht ju ndjekim më pas si procedurë. Ndërkohë, zonjë, ne të falenderojmë shumë që e bërë pjesë e emisionit tonë, faleminderit, ndërkohë do me presim do tira telefonata në numrin tonë të telefonit 044 400 100 për të gjithë ju të cilët keni një paqartësi, keni një pyetje për administratorin tuaj, tashmë mund të konsultoheni me specialistën tonë të ftuar në studio, ndërkohë ne me presim telefonatën e radhës. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio. Kisha një pyetje. Patjetër zonjë, ju nga cila zonë e Tiranës na telefononi? Ne kemi zgjedhur administratorin. Po? Nga rruga 5 Maj. Por 20 familje dhe më shumë nuk japin fare.
A duket e drejt kjo, ne 2 banor, 2 pjesëtar familje jemi në katin e 4 dhe një lloj paguan si kati 4 si kati 8. Ne japim 10.000 lekë, jemi shumë të rregullt dhe 20 familje nuk e japin fare, një. E dyta, ne nuk firmosim asgjë kundi për këtë dhënje të 10.000 lekë, kjo shkon në tyv. Tani njëri jep dhe tjetri mos jep, nuk e shikoj të... Kam një pyetje për ju zonjë në këto momente. Me kam administratorin t'ja parashtroj para bashkisë. Kam një pyetje për ju zonjë. Pallati jonë është që në 2005-ën, i shkrelit. Dhe nuk është i legalizuar, i kemi vënë dokumentat ka 1 vit dhe nuk na i legalizojnë. Kur ne nuk kemi asnjë detyrim ndaj pronarit. E kuptuam. Dhe jemi shumë të rregullt me tëra pagesat, ujë, drita, gjithçka. Po. Tani përderisa ky pallat funksionon me 5 hyrje, të lutem 1 sekond, dhe është 8 kaç, si ka mundësi ky pallat që mos legalizohet, se ky nuk do prishet. E kuptuam. Kërkoj një përgjigje, ju kërkoj ndjesë, më falë. Zonjë, unë kam dhe një pyetje. Dhe kam dhe një familje dhe kisha dhe diçka për të bashkisë. Më dëgjoj. Po. Më falë. Po. Kemi saatin e ujit. Saati i ujit në çdo muaj unë e filmoj. Më ecën shumë mirë. Ndërkohë që ka të tjerë që e kanë prishur, dhe tani që kanë ardhur një ditë dhe kanë thënë që unë e kam bërë pagesë, unë jam 2 veta, jam në punë, shkoj vi. Dhe tani unë në çdo muaj e filmoj. Tani më kanë bërë në pagesën mesatare se gjoja nuk ecë mirë. Ç'është kjo tani unë, përderisa paguaj të vëshë, nuk e kam prekur dhe saati punon, është në rregull, në gjithçka. Si duhet më ndrohet kur unë e kam ndruar para 2 vjetësh? Kërkoj ndjesë, duat më jo, zonjë, unë ju dhash hapësirën e duhur për të shprehur me shqetësimet tuaja në studion tonë, por unë kisha një pyetje për sa i përket administrimit të pallatit tuaj. Ju e keni të zgjedhur kryesin e pallatit dhe një administrator të certifikuar nga Bashkia e Tiranës? Është mbledhur kryesia e pallatit. Është mbledhur, domethënë është e mbledhur, dhe na kanë thënë 10.000 lekë si kati parë, si kati 8. Sa banor janë në këtë pallat, zonjë? Jemi qytetarë, i paguajmë. Ju na deklaruar që... Sa banor? Nga 6 hyrje në përkat, 5 hyrje. 5 hyrje. Mendo 8 kate, nga 6 ose nga 5, 20. 25 hyrje, diçka e tillë. Mirë, ndërkohë kemi ndonjë pyetje. Vetëm hyrja jonë, po ka 5 hyrje pallati. E kuptuam. Nuk e di nëse specialistja ka ndonjë pyetje për ju? Jo, faktikisht jam shumë e qartë, do doja t'i jepja një përgjigje zonjës në qoftë. Patjetër. Ndërkohë zonjë, ne të falenderojmë shumë për telefonatën. Ju lutem mund të merrni përgjigjen tuaj duke na ndjekur. Ndërkohë, zonja faktikisht hasi disa problematika të saj. Do doja ta filloja nga tarifa e administrimit, që zonja tha është vendosur 10.000 lekë dhe paguhet njësoj nga kati parë deri në katë fundit. Në bazë ligjore aktualisht, nga kati 0 deri në katin e fundit, çdo banor paguan tarifën që është vendosur nga Asambleja dhe Kryesia e Pallatit, kundrejt administratorit. Pra është një tarifë fikse për të gjithë. Nuk është se dikush është në kati i parë paguan më pak, apo kati 3 paguan diçka në mes, apo kati 4 dhe i 5 si paguajnë më shtrenjtë. Të gjithë banorët janë të detyruar të paguajnë tarifën fikse që vendoset nga bordi drejtuesi i Pallatit, pra nga Kryesia e tij. Dhe normalisht që duke qenë tarife përbashkët, duhet ta paguajnë të gjithë. Zonja hasi pjesën tjetër të problematikës, ishte fatura tatimore që nuk i shkon kurrë në dorë për pagesën që ajo bën. Është detyrim ligjor i administratorit që nga momenti që ai certifikohet nga Bashkia e Tiranës që çdo banori, çdo qytetar i cili bën pagesën t'i japi një faturë tatimore, nga faturat tatimore që janë të shkruara, që mban një kopje mban administratori dhe një kopje shkon në duar qytetarëve. Pjesa tjetër që zonja Hasi tha që neve jemi 2 familje që paguajmë, 20 të tjera jo. Në bazë të nenit 27 të ligjit 10.112 mbi administrimin e bashkëpronësisë thuhet qartësisht, në qoftë se një banor nuk shlyen detyrimin e tij nga muaji i parë deri në muajin e tretë, gjobitet me një 10% kamat vonese të pagesës fikse që ato kanë vendosur. Kjo është gjëja primare dhe mbas 3 muajve, të cilët nuk kanë bërë pagesë, nuk kanë paguar as 10% e të gjithë gjobës, le ta quajmë kështu me thonjza, çështja i kalon gjykatës administrative të rrethit gjyqësor Tiranë pra përmbarimit. Kështu që në këtë aspekt besoj që çdo qytetar nëse do ketë pak përgjegjësi mbi vete, nuk do arrinte deri në këtë pikë. Sa i takon pjesës së legalizimeve, doja t'i thojë zonjës me kënaqësi më të madhe, do doja t'i jepja një përgjigje, por duke qenë se nuk jemi ose më saktë personalisht, unë nuk jam eksperte e fushës së legalizimeve, apo nuk jam pjesë e asaj drejtorie, nuk mundem të t'jap një përgjigje, pasi do t'jepja një përgjigje që nuk është reale. Për këtë arsye do duhet i drejtoheni personave specifik.
Kështu që në pjesën tjetër ishte pjesa e sahatëve të ujit, pra ujësielës kanalizime Tiranë. Bashkia e Tiranës ka disa drejtori specifike. Një nga këto drejtori specifike është pjesa e ujësielës kanalizime Tiranë. Procedurat që ato ndjekin, për të ndryshuar sahatet, për të ndryshuar rjetin, për të ndryshuar pagesat apo gjithçka tjetër çfarë ka ujësielës kanalizime Tiranë, personalisht apo drejtoria jonë nuk mundet të përgjigjet për këtë gjë, që pse ndodh një gjë dhe pse nuk ndodh gjëja tjetër. Kështu që ju kërkoj shumë ndjes që ndoshta jam pak e prerë në këtë pikë, por nëse do jepja një përgjigje nga ana ime personale nuk do rezultonte e duhura dhe nuk do doja që ta bëja këtë gjë. Gjithë secili nga ne ka përgjegjësitë e veta dhe mendoj që gjithë secili nga ne do jepte një përgjigje standarde nëse zonja do bëjë një kërkesë specifike për të marrë një përgjigje pranë drejtorive përkatëse legalizimit dhe ujësielës kanalizimit Tiranë. Mirë, shpresoj që zonja të jetë sqaruar dhe të ketë kuptuar të gjitha përgjigjet që ju i dhat. Ndërkohë më presim telefonatën tjetër në këtë moment. Përshëndetje. Përshëndetje. Zonë, mirë se erdhët në studio. Dëgjoj, ne kemi pak të ndërlikuar problemin aty në pallation. Nga cila zonë e Tiranës na telefononi, zonjë? Kombinati. Nga kombinati. Po, cila është pyetja juaj? Dëgjoj tani, neve kam filluar para 6 muajsh rregullimet aty në pallation dhe ne aktualisht po na bllokoi rruga midis dy pallateve. Thjesht për interesa personale të një që ka lokalin aty për ta mbushur me karrike. Kështu që duhet të bërë diçka. E kuptuam. Mirë, ne ju falenderojmë shumë për telefonatën, zonjë, që erdhët në studio. Mirë pas. Atëherë, për t'i ardhur pak në ndihmë dhe zonjës, një nga problematikat që ne kemi hasur faktikisht në zonën ku zonja është aktualisht në kombinat, ndodh shpesh që një pjesë e rrugës zihet nga kariket dhe nga këto gjërat, bllokohet rruga. Drejtoria specifike për këtë është drejtoria DPN1-shit, DPN2-shit, cila është për mirëmbajtjen e rrugëve. Mund të them vetëm kaq zonjës që po, në momentin që ne do jemi, unë mbasi të mbaroj misionin normalisht do jem sërish në terren. Do përpiqem të shkoj në vendin kur zonja numrin e kam aty dhe do përpiqem të shikoj nga afër se si është çështja, që normalisht më pas ia delegojmë personave konkret të gjithë procedurën e saj dhe të shikoj se si mund të zgjidhet. Kjo është një gjë që ndodh midis nesh kolegëve për të ardhur në ndihmë qytetare dhe besoj që do ketë zgjidhje dhe problematika që zonja ka. Ndërkohë, do më presim një tjetër në këto momente. Përshëndetje. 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 E zotëri, mirë se erdhët në studio. Po. Ju nga cila zonë e Tiranës na telefononi? Jemi në zonën e Mbikalimi, ke propri pallate. Dhe cila është pyetja juaj për specialistën tonë? Pyetja ime është jo për apartamentet, për shërbimet, për pagesën e shërbimeve. Po. Apartamentet që nuk kanë banor, por janë jashtë shtetit dhe nuk janë përkohësisht aty. Çfarë procedure do ndiqet? Unë e di se e ka ligji, po që nuk mund të tërëzojnë lekët. Si mund të veprojnë? E para, e dyta. Po. Kemi bërë një kërkesë si pallat për parkimin e mjeteve të banorëve me një tra elektrik. Po. Që është një rrugë pa rrugdalje, ke Maleziani, është pa rrugdalje. Po. Për arsye se në këtë para pallatit vinë edhe parkojnë shumë makina të banorëve të pallateve tjera, për pasoj janë krijuar konflikte. E kuptuam. Kam një pyetje për ju, zotëri. Ju keni një administrator të zgjedhur në pallatin tuaj, të certifikuar nga Bashkia e Tiranës? Urdhë? Ju e keni administratorin e pallatit tuaj? Po. Është i certifikuar nga Bashkia e Tiranës. Apo jo? Edhe një? Pyetja ime për ju, zotëri. Ju lutem na dëgjoni nëpërmjet është i certifikuar. Është certifikuar administratori, edhe njësia, edhe shoqëria Superbetonmati e ka marrë administratimin, i ka marrë gjitha letrat, tash vetëm kërkojmë që të bëhet një trau elektrik. Kanë ardhur shkresat në bashki dhe kërkojmë një përgjigje që të rregullojmë pallatin se po ndodhin konflikte. Do shkojnë deri në konflikte të Po këta banor, zotëri, ju deklaruat që këto dyer janë të mbyllura, nuk ka banor. Me kë konfliktojnë, domethënë, si është situata, për të qenë edhe ju më të qartë tek specialistja jonë. Me makinat që vinë nga pallatet e tjera. Po flisi për parkingun në këto momente, sepse këtë shqetësim, administratori i pallatit tuaj e ka përcjellur në Bashkinë e Tiranës?
ka qenë disa herë, ka qenë ka informacioni. E kuptuam. Mirë, në këto momente ne do të marrim përgjigje nga specialistja jonë e Bashkisë së Tiranës. Ne të falenderojmë shumë për telefonatën, zotrim. Ndërkohë, si mund të vim në ndihmë, zotri, se cili pyetja parë ishte për sa i përket banorëve që nuk jetonin, dhe më pas na preku parkingun. Pjesën e parkimit. Për pjesën e parë të apartamenteve të pabanuara, normalisht që për sa kohë kanë administratorin, është e certifikuar nga Bashkia e Tiranës, ai person që ndron në pallat, normalisht dhe i di kush janë banorët të cilët vinë një herë në vit apo një herë në disa kohë. Këto persona të cilët nuk banojnë në pallatin përkatës, por vinë në një kohë të caktuar, do bëjnë një pagesë 50% të vlerës totale, që është vendosur për banorët, për totalin e muajve që ato rrinë jashtë, sepse në momentin që ata kthehen gjejnë pastrimin, gjejnë ashensorin, gjejnë ndriçimin. Për këtë arsye, në momentin që administratori e di që gjatë muajit, po marr hipotetikisht muajit korrik apo muajit gusht, sepse përgjithsisht kur janë jashtë dhe kthehen në periudhën e verës, administratori bazuar në ligj duhet të shpjegojë që nga momenti që ata ikin, jo në momentin që janë aty, por nga momenti që ikin dhe deri në momentin që ata kthehen, duhet bëjë një pagesë vjetore të shifrës, por në një vlerë 50% nën koston që paguajnë gjithë banorët e tjerë, duke qenë se është një kosto minimaliste, pasi ato nuk përdorin ashensor, nuk përdorin pastrimin, por kur kthehen, normalisht gjejnë gjërat e gatshme. Sa i takon parkimit, një nga gjërat që neve do punojmë akoma dhe më shumë, duke filluar që nga kjo kohë ku jemi edhe bashkë, është pjesa e parkimit. Ka vetëm diçka. Zotria tha që të vendoset një tra elektrik që mos të futen në makinat e pallateve të tjera. Vetëm rezidentët. Ka diçka. Rruga përpara pallatit, por që mund të jetë dhe rrugë pa fund, pa krye, normalisht nuk është pronë e pallatit. Flas gjithmonë për rrugën. Në qoftë se zotria ka problematikën se është një pjesë e pallatit dhe aty vinë apartamente të tjera. Me sa mbaj mend nga telefonata, është një pjesë e Malezianit, tek theza e Kamzës, më duket është e mbyllur. Në qoftë se ajo pjesa është e mbyllur dhe zotrin kanë bërë një kërkesë. Marrim dy rastet, edhe nëse është rrugë dhe nëse është e mbyllur. Në qoftë se është e mbyllur dhe është pjesë e pallateve, zotria vetë apo administratori ti, duke qenë se është i certifikuar, mund të bëjë një kërkesë, por jo tek informacioni Bashkisë Tiranës, mund të bëjë një kërkesë tek Drejtoria e Tirana Parking. Dhe kam bindjen e plot që çdo punonjës i Drejtorisë së Tirana Parking do i vinë në ndihmë për ta bërë këtë gjë. Dhe për sa kohë është administratori certifikuar, mund bëhet një kërkesë që t'i vinë në ndihmë dhe banorët vet, po dhe Drejtoria e Tirana Parking t'i plotësojnë kushtet siç ata i kërkojnë. Por në qoftë se ajo është një rrugë që është e kalueshme dhe nga persona të tjerë, normalisht që nuk mundet dot të vendoset një tra elektrik, sepse rruga nuk është më një pjesë e përbashkët, rruga është një pjesë që është komunitare, është një pronë shtetërore komunitare, që do të thotë, gjithë kanë të drejtën të aksesojnë. Të dyja rastet kanë këto dy zgjidhje. Domethënë pranë Drejtorisë së Tirana Parking, normalisht me një kërkesë qoftë nga vetë banori, jo detyrimisht nga administratori, por nga vetë banori dhe nga ai, duke qenë se është certifikuar në Bashkinë e Tiranës, mund të vazhdojnë të bëjmë procedurat. Jo detyrimisht çdo gjë në informacionin e Bashkisë së Tiranës, sepse në informacionin e Bashkisë së Tiranës gjithë neve marrim informacion, gjithë neve mund të jemi përkatësisht në drejtori përkatëse, mund të çojnë shkresa dhe i kalojnë absolutisht drejtorive përkatëse, por nga ndonjëherë është më mirë të shkojmë atje ku neve mund na jepet zgjidhje më shpejt, që është Drejtoria e Tirana Parking. Tek vendi ku duhet. Ndërkohë, më presim një tjetër telefonat në këto momente. Përshëndetje. Përshëndetje. E kemi telefonatën në studio. Alo, përshëndetje. Zotëri, mirë se erdhët. Si jeni, mirë? Ju falenderojmë. Ju na telefononi nga cila zonë e Tiranës? Po. Ju flas nga Kopshi Botanik. Nga Kopshi Botanik, edhe cila është pyetja juaj? Pyetjet e mia janë aq shumë të sa... Ju lutem ngrini pak zërin dhe na dëgjoni nëpërmjet telefonit. Po. Dëgjoj. Po. Kemi pasur një administrator. Unë banoj në 4 dhe do me kuzhinë, jam. Dhe ka paguar 7.000 lekë. Po? Në ka ardhur një kontraktor tjetër që atë ka parë fytyrën, dhe ne ka quar 12.000. Tani, nga i gjanë bashkia ka plera që da i sjellin tej, pastaj pse zihen njerëzit, pse vrien njerëzit, qërta, unë jam ka 5. Personat e tjerë e ka kapur njëri në katën e fundit lartë, edhe paguar një lloj me mua 12. Është e drejtë jo? Jo zonjë. Edhe jo zonjë ushja qesh në krahun tanë. Administrim. E dini çdo të thotë administrim? Kush ka më tepër volum në pallat,
paguan më tepër. Ai që merr ujin me pompë, harxhon më shumë korrent, po korrenti dahet barabart. Ashensorin e merr nga poshtë. E çon lart, prap barabart. Jo zonjë. Kush ka më pak atyr, paguan më pak. Kjo t'jep qarta. Praktisht. Ne ju falenderojmë shumë për telefonatën, zotri. Falenderoj që u bërë pjesë e emisionit tonë dhe për të solët disa shqetësime ashtu se që ju i mendoni, se duhet të funksionojë. Megjithatë, specialistja jonë do të na informojë më tepër se si duhet funksionojë dhe si duhet të përshtaten dhe cilat janë favorizimet për këta njerëz dhe për problematika që zotria na i solli në studio. Zotria kishte pak a shumë të njëjtën problematikë që kishte edhe zonja para disa telefonatash. Që do të thotë, a paguajnë të gjithë njësoj? Dhe pse unë paguaj më pak, apo pse paguaj më shumë, pse ai që është në katën 12 paguaj një sesion. Përpara se të na sqaroni, doja t'ju bëja një pyetje. A janë vetë këta banorë të cilët e caktojnë pagesën që duhet paguajnë koston mujore? Funksionon në këtë formë. Asambleja bashkë me kryesin, duke pjesa më madhe e pallateve të reja kanë pasur një administrator, pra si praktik e din. Duke marrë informacione të sakta që sa shkon kostoja mujore e secilit prej problematikave që ka, që do të thotë mirëmbajtja e ashensorit, sanitaret që do duhen, shpenzimet e nevojshme për pjesën e llampave që mund të digjen, detergjentët që duhen përdorur për mirëmbajtjen e ashensorit, për larjen, për pastrimin, ndoshta citofonia ka ato problematikat specifikat e veta. Bëhet një llogaritje e thjesht nga kryesia, nga asambleja. Bëhet një llogaritje e shpenzimit mujor. Dhe nëse vlera e shpenzimit mujor x lek, 5 lek të vjetra, do përshkallëzohet dhe do përllogaritet për të gjithë banorët njësoj. Kjo është ajo çfarë neve jemi munduar dhe t'ja shpjegojmë banorëve. Që do të thotë, nëse zotria është në katin e 4 dhe zotria tjetër ishte në katin e 12, dhe sipas logjikës së zotrisë që absolutisht e mirëkuptoj, ai është në kat 12 harxhon më shumë, edhe unë që jam kat 4 harxhoj më pak. Po ndoshta në katin e 4 janë persona të cilët lëvizin pak më shumë se sa ai që është në katin e 12. Po të marrim një rast tjetër nga ana tjetër se si shikohet. Në momentin që jemi në një bashkëpunësi, në momentin që ne jemi në një komunitet të përbashkët, detyrimet janë të gjitha njësoj. Të barabarta. Janë të barabarta në mes njëri tjetrit. Që do të thotë, ajo shifër x tarifet caktuar nuk vendoset as nga ne dhe as nga administratori me mendjen e tij. Kjo tarif vendoset në bazë për llogaritjeve të shpenzimeve mujore që gjithë secili ka. Që do të thotë, nëse një hyrje pallati ka 50 apartamente dhe ka një x vlerë monetare në muaj, do paguaj për atë x vlerë monetare të caktuar. Do doja shumë që zotria të ishte pak më, ndoshta pak më optimist për pjesën që funksionon më mirë në këtë formë. Për çfarë arsye? Normalisht zotria merr shërbime. Dhe nëse deri dje ka marrë shërbime vetëm për ashensorin, ose vetëm për pastrimin, ose vetëm për një llamp që është prishur, sot merr shërbime edhe të tjera për mirëmbajtjen e pompës, për disinfektimin e saj, për disinfektimin e depozitave, pra janë një sër elementësh që bëjnë të tërën. Gjithsesi janë pikpamje të gjithë secilit që gradualisht do fillojmë që ta kuptojmë se sa dobi komunitare sjell tek ne si qytetar që jetojmë në një pallat pasi një administratori dhe një tarifë vendosur fikse. Mirë, do më presim një tjetër telefonat në këto momente. Përshëndetje. Ndërkohë që telefonata bëhet gati të jetë në studio, do hitemi tek një tjetër pyetje mjaft e cila bëhet në emisionin tonë. Për sa i përket, kemi telefonatën apo akoma nuk është gati? Parkingu që është pjesë e rëndësishme që ju e përmendët, por edhe ashensorët. Këto pallate të cilët pallate vjetra që nuk kanë ashensor, si do të procedojnë për të pasur një ashensor? Pallatet e vjetra... Ne kemi pasur shumë kërkesa. Të e kuptoj, por... Edhe djemt edhe vajzat e task force-s janë edhe në teren për t'ja u shpjeguar se si duhet të funksionojë. Normalisht. Për sa i takon pagesës tek pjesa e pallateve të vjetra, normalisht ka një tarif shumë të ulët se sa një pallat i ri që ka dhe këtë pjesë. Nëse banorët do donin që në pallatin e tyre të vendosin një ashensor, se pjesa më e madhe janë të moshuar për shembull dhe nuk gjiten, sidomos te pallatet e vjetra. Kjo është në të mirë dhe në dobi të komunitetit. Normalisht besoj që duke bërë edhe një kërkesë pranë drejtorisë sonë do shikojnë dhe do shërtohen si raste për të parë se si mund procedohet. Ndërsa pasaj sa i takon pjesës tjetër të parkimit, që do siç e ceka dhe pak më përpara, është nga gjërat për cilat ne do punojmë shumë fort. Tirana sa vjen dhe zirohet, Tirana është gjithmonë e më e madhe në numër dhe
ta themi, ne si shqiptar kemi shumë dëshirën të përdorim makinën, edhe pse nuk do ishte shumë e volitshme, për mua më mirë të përdorim bicikletat se sa të përdorim makinat. Se është shumë ambientaliste edhe për komunitetin, por siç e shpjegova pak më përpara, rruga është një dobi e përbashkët komunitare, shtetërore. Nuk është pronë as e imja dhe e asnjërit prej nesh. Është prona e të gjithëve ne në tërësinë e saj. Dhe për këtë arsye, secili nga ne duhet secili nga personat që kanë një makinë duhet të shkojë pranë njësive të veta bashkiake për të marrë atë që ne quajmë kartën e rezidentit. Nëse ato bëjnë kartën e rezidentit normalisht në zonat ku ato janë, nuk do kenë problematika sa i takon parkimit, sepse do jenë rezident të zonës tyre. Normalisht do lëbohet fort që secili nga pallatet rreth e qark të ketë hapësirën e vet. Megjithatë, nëse nuk je rezident, ti mund të gjobitesh apo jo? Në qoftë se nuk je rezident, mund të gjobitesh. Unë jam gjobitur disa herë, kështu që ju falenderoj. Në momentin që nuk je rezident dhe normalisht makinën e parkon keq apo e parkon në një vend ku aty duhet të jetë realisht një person që është rezident, keq më vjen, por ligji është një për gjithë. Absolutisht, duhet respektuar. Duhet respektuar dhe patjetër dëgjohet do t'i paguajmë. Ndërkohë, do më presim një tjetër telefonat në këto momente. Përshëndetje. Përshëndetje telefonata. E kemi telefonatën në studio. Përshëndetje. Alo. Zotri, mirë se erdhët në studio. Po, jemi këtu te pallati. Nga cila zonë e Tiranës? Komuna e Parisit, Dola SPK. Komuna e Parisit, po? Dola SPK. Dola, pallati Dola. Po. Pallatet, po, Dola. Ju lutem na dëgjoni nëpërmjet telefonit dhe jo nëpërmjet televizorit, që bashkëbisedimi jonë të jetë i qartë dhe i kuptueshëm. Cila është pyetja juaj për specialistën tonë? Problemi është këtu që ka ardhur një kompani. Po. Një kompani, pallati është ka 8 hyrje. Po. Është pa ashensor. Ka vetëm pastrimin e ndriçimit. Edhe kompania kërkon të marri 10.000 lekë për familje. Po. Është një abuzim i pastër. Nga kompania? Pa sigurisht nga kompania. Ju keni zgjedhur administrator të pallatit tuaj, është i certifikuar? Ka ardhur një kompani që nuk u morë vesh se nga erdhi, dolën disa banorë që janë të kamur atje dhe nuk pyete për të tjerët, edhe bën një kontratë ashtu formale, edhe ata kërkojnë të marrin 10.000 lekë pa asgjë të keq. Kur 10.000 paguajnë këta që kanë ashensore, që kanë të gjitha shërbimet, ata hish me një pastrim, me një ndriçim edhe kërkojnë 10.000 lekë. 10.000 lekë. E kuptuam shqetësimin tuaj, zotri? Bashkia të ndërhyjë të lutem, te pallati Dola. E kemi marrë shënim edhe vendodhjen tuaj, ne të falenderojmë shumë për telefonatën, zotri, ndërkohë do të konsultohemi edhe me specialistën tonë të ftuar në studio. Po, si duhet thënë, zotria, deri diku pak në mendimin tim kishte të drejtë. Absolutisht po. Nuk jam kundër asaj pjesës, doja vetëm ti qartësoja zotrisë. Në momentin që lidhet një kontratë, qoftë ky individ, qoftë kjo kompani, duhen marrë 51% të firmave të gjithë asamblesë bashkëpunëtarëve, që do thotë 50 plus 1% që të gjithë banorëve të pallatit, në 8 hyrje, vendosin se kush do jetë personi i cili duhet t'i administrojë. Thash, qoftë ky person individ, qoftë kjo kompani administrimi. Në rastin konkret, neve normalisht me grupet tona të punës do vim edhe një herë për të parë se si funksionon. Dhe nëse zotrinjt, zonjat kanë një problematik të kësaj natyre, normalisht duhet bëj një kërkesë pranë bashkisë, pranë drejtorisë sonë, ku neve të shkojmë edhe një herë si grup pune, të shikojmë edhe një herë se si po funksionon situata dhe çfarë problematike reale është në situatën konkrete. Duhet të them, më vjen keq sepse unë nuk e kam prekur si zonën e komunës Parisit, kanë qenë grupet e tjera që janë atje. Megjithatë, bashkë me kolegët e mi do bëjmë të pamundurën që të shikojmë problematikën e zotrisë dhe ta ndjekim atë nga afër. Ju falenderojmë, ndërkohë do më presim një tjetër telefonat në këto momente. Përshëndetje. Përshëndetje. Alo? Përshëndetje zotri dhe mirë se erdhët në studio. Jam po një ti person, që se do në mundem të bëj si conversation me të vajzën tjetër. Po? I kopshit botanik, e djalit i kopshit botanik. Dëgjo, unë e dëgjova me shumë vëmendje zonjueshëm. Po? Se ajo tha dhe një fjalë, para se të minon telefon, që qoftë të paguan 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj, do të shkosh në gjyq.
Do t'i them asaj zonjës, që unë jam zot shtëpie në shtëpinë time, dhe i kam paguar për gjitha vitet kur bet me drejtësi administrimi. Po kur të vjen hajdutit e dera, me ata që njërë bashkia, dhe na e shton 2 fishin, unë kur nuk kam për ta paguar. Se kërkoj ta mama të drejtësinë time. Patjetër. Ndërkohë, zotëri, me qënë se na kërkuat këtë hapësirë, ju lutem, po ju lësh shumë pak hapësirë, edhe me specialistën të ftuar në studio, ka një pyetje për ju në këto momente, që edhe për ta respektuar. Zotëri, doja t'ju pyesja vetëm për diçka. Në momentin që ju thatë ka ardhur një kompani, nuk besoj që kjo kompania ka ardhur vetëm. Ju si banor, keni kërkuar keni firmosur një dokumentacion të caktuar që është për kontratën që lidhet midis Asamblesë Bashkëpronarëve, Kryesisë Pallatit dhe Administratorit, sepse nëse ju e keni bërë këtë gjë, ajo kompani apo ai individ, cili do qoftë ai, nuk besoj se ka ardhur vetë dhe ka thënë unë jam zot në shtëpinë tuaj. Nuk e mendoj këtë gjë, sepse nuk ka ndodhur asnjëherë dhe normalisht që nuk ndodh. Por nëse ju keni zgjedhur një kryesi, kjo kryesi ka lidhur kontratën duke marrë dhe firmat e të gjithë bashkëpronarëve të Asamblesë Bashkëpronarëve, kjo është një gjë që nuk është problematik më e drejtorisë, po sa i takon komunitetit dhe sa i takon personave cilët kanë firmosur që ja kompani tjetë aty. Asnjëri ka trokitur në derën time. Dhe unë nuk njoh dhe asnjë që thoti është Asambleja e Pallatit, asnjëri nuk ka trokitur në derën time. Asnjëri nuk ka trokitur. Dhe unë jam habitur ku kam parë të rinj të derë shtëpisë ku marrën 12.000 lekë. Isha kair, nuk pyet robi për 5.000 lekë. Po për ndershmëri. Për ndershmëri. Ju kuptoj shumë drejt në këtë pikë, por vetëm diçka. Qa preti, ta zë me shjelma unë? Zotri, Qa preti, ta zë me shjelma? Më vjen kej. Nuk besoj që situata është në këtë formë. Për post tjerave ju dukeni që jeni një person që keni normalisht shumë vite në mbi ju dhe normalisht jeni një person shumë i përgjegjshëm, por duhet t'ju saktësoja vetëm diçka, nëse pak më përpara ju përmendët që vajza tha që për 3 muaj ju përfundoni në burg, nuk thash këtë. Ose përfundoni gjykatave. Nuk thash këtë, thash në bazë ligjore funksionon në këtë formë për personat cilët nuk paguajnë. Por, nëse ju keni një problematik të tillë, e mira do ishte që ti drejtoheni Kryesisë Pallatit tuaj, ti drejtoheni dhe kompanisë administrimit dhe normalisht më pas të merret një vendim për sa i takon vlerës që ju është vendosur. Mendoj që kjo është zgjidhja vetme që mund t'ju jap nëpërmjet komunitetit ku ju jeni. Sepse për sa kohë thash, ajo kompani funksionon atje tek ju, ka marrë pëlqimin e 51% të gjithë Asamblesë Bashkëpronarëve dhe detyrimisht ka ardhur në këtë pikë që është sot. Kështu që me kënaqësi më të madhe, po kjo është vetëm një përgjigje që unë mund t'ju jap. Mirë, do më presim një tjetër telefonat në këto momente. Përshëndetje. Përshëndetje telefonata. Alo. Zotri, mirë se erdhët në studio. Alo. Zotri, jeni në studio, ju dhe në dëgjoni nëpërmjet telefonit dhe jo nëpërmjet televizorit, për të pasur një komunikim të qartë së bashku në studio? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotri, mirë se erdhët. Unë jam një banor që banoj në rruga i Fandoni. Jam në kapit 2. Po? Edhe poshtë dykjanot jam në kapit 2. Po? Ki po pagoj edhe asesorin. Ju lutem ngriheni pak zërin, zotri? E kemi telefonatën në linjë? Zotri, na dëgjoni? Nuk e di, nëse e kemi telefonatën në studio apo jo, ndërkohë, për të gjithë ju të cilët keni një pyetje, një paqartësi, për sa i përket administrimit të pallateve tuaja, tashmë e keni një zgjidhje, mund na telefononi në numrin tonë të telefonit, i cili është afishuar poshtë ekranit tuaj. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Zonjë, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje, jam një banore te Pallati i Shigjetave. Po? Po, edhe kemi një administrator. Po. Tash ai administratori na merr 10.000 lekëshat. Edhe nuk na jep pas fatur asgjë. E kuptuam. Ndërkohë. Edhe dëgjoj pak. Patjetër. Edhe aty është një oborr që ka bolu lishtë dhe lija e gjitha, aty mbushet me makina, dhe është qa një tup që është mbyt ujë. Nuk vjen ujësiel si ta hapi aty, po aty po na prishet asfalti nga tubi ujit. E kuptuam.
Ndërkohë, kam një pyetje për ju zonjë, administratori i pallatit tuaj është i certifikuar nga Bashkia e Tiranës? Jo, unë i kam thonë dhe njerëzit, ma tregoj çik licencën, a ke nuk thot, nuk e kam licencë, po tregoje ta shikojmë. Po kryesia e pallatit është mbledhur, keni një kryesi në pallatin tuaj? Po, tani po e heqin atë, se e pa që ziu me një, nuk ja doli dot. Tash do vjen një tjetër, po aty mushet të borri tër makina. E kuptuam. Tabela është aty stop, mos në natën mushet, ditën, po të vish tash i ditën është plot. E kuptuam. Mirë, zonjë, ne të falenderojmë shumë për telefonatën. Ne do të marrim një përgjigje nga specialistja jonë e ftuar në studio. Po. Në momentin që zonja citoi pak më parë që nuk na jep faturë asnjë gjë, besoj që zonja këtë përgjigje e pati pak më parë, nuk duhet bëjmë përsëritje, por për të gjithë ata që na ndjekin që nga ky moment, çdo administrator i licencuar nga Bashkia e Tiranës, qoftë ky individ apo kompani, është i detyruar që t'i pajisë me një faturë tatimore banorët në momentin që merr pagesën, që dhe banorit jetë i qetë që e kam dhënë këtë pagesë, por dhe administratori të di se ku po funksionon, çfarë po merr dhe çfarë nuk po merr. E para është kjo. E dyta, zonja tha që kemi lulishtën përpara e cila mbuqet me makina. Zonja citoi edhe diçka pak më pas, që ishte pjesa që po hiqet ai administrator për t'u vendosur një person tjetër. Në rastin që u shikon që administratori nuk e bën punën e tij si duhet, kjo është gjëja më e mirë, që do të thotë, kryesia e pallatit mblidhet, dëgjon zërin e të gjithë qytetarëve dhe normalisht për një punë më të mirë dhe për ta mirëmbajtur më mirë pallatin, normalisht që këtë gjë e kalon me ndryshimin e administratorit. Në procedura ligjore është mëse e njohur që nëse një administrator nuk sillet si duhet, nuk e bën punën e tij si duhet dhe nuk është në ndihmë të komunitetit, normalisht që secili nga kryesia e pallatit apo dhe nga banorët ka të drejtë të bëjë një kërkesë pranë kryesisë për të le ta quajmë për ta pushuar nga puna këtë administrator dhe për të marrë një njerëz të përgjegjshëm i cili e bën punën ashtu siç realisht duhet. Dhe për këtë problematikën që zonja tha që është çfarë tubi, unë uroj që domethënë kolegët e ujësisë kanalizimit Tiranë ta ketë dëgjuar, megjithatë do bëjmë pamundurën që të lidhemi me njësinë 5 administrative, njësia 5 e ujësisë kanalizimit që është në njësinë ku zonja ka pallatin, pra pallatin me shigjeta. Kështu që për këtë arsye do përpiqemi t'ju japim një përgjigje ndoshta në ditët në vijim dhe t'ju themi se si do procedojmë. Sa i takon pjesës makinave pastaj administratori, vetëm administratori mund të zgjidhë problematikën që makinat mos të hyjnë më tek pjesa e lulishtes që ju keni bërë. Mirë, presim një tjetër telefonat në këtë moment. Përshëndetje. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje zonë, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje. Ju na telefononi nga cila zonë e Tiranës? Unë flas nga varri i Damit. Po, desha t'i them asaj zonjës Bashki. Po. Rast pa një pallati jonë ka 20 vjeç që janë fut ke ky pallat dhe nuk kam jemi kujdes vetë për shkallën. Nga ka t'i parë dhe nga të i kemi lyp vetë, kemi dhënë dritat vetë, jemi kujdes për pompën vetë, për depozitat vetë. Atëherë Bashkia mu për 20 vjeç do të kthej paret për kujdes që kam bërë. Tani i paguaj taks për arsimin, taks për televizorin, pa një minutë, dhe sa unë nuk e shikoj të vëshën, se këto taks ka që i paguaj ke Bashkia. Ku që mu Bashkia nuk përgjigjet mu, unë nuk e shikoj të vëshën, se duhet paguaj 1.000 lekë për të vëshën. Pastaj administratori që do vi këtu, çfarë kure do më bëjmë mu, unë dhe i tani kam bërë vetë, i kam bërë vetë, i kam rregullu vetë, ashtë nuk kam të jemi për këtë allatet të vjetra. Se Bashkia nuk të hyjnë për ato makina që na vinë pikë mesit, hajde ujdajti që na ngrega gjumi që në orën 6 mëngjesit. Se nuk merr masa Bashkia për këtë, për ato drogat gjithë që rinë para pallatit, për mjediset e përdashta që janë nga katët e para. Se nuk dhe ne kemi mjedis përdashtët, por hap njoni një dyqan atje dhe ne kemi 4-5, rrim shikojmë në vend të mirë. Këtë kërkoj nga zonja Bashkis me apu këtë. Ju kuptuam. Administratorit, unë nuk jam dakord ta paguajnë. Qoftë se Bashkia do dhe administrator, ne ma paguajmë me lekë veta, sepse neve nuk kemi fare me pagu administrator, ai sa do administratori. Sepse jam kujdes vetë im sot. Ju kuptuam zonjë. Unë nga marrë që ofi shëndim Bashkia ka 20 vjetë. Ju kuptuam zonjë, ishit mjaft e qartë për problematikat që na i përcollet në studion tonë. Ne të falenderojmë shumë për telefonatën në këtë momente. Do të konsultohemi me specialistën tonë të ftuar në studio. E kuptoj zonjën në tërësinë e asaj çfarë tha, ishte shumë revoltuar dhe uroj që të jap një përgjigje sa më qetësuese dhe që të jetë në pritshmëritë e saj. Vërtet që pallatet e vjetra, dhe këtë kemi hasur, e nisëm dhe bisedën tonë kështu, kemi hasur në pallatet e vjetra që gjithë thonë, unë e kam fshirë vetë, unë e pastroj vetë, unë e rregulloj vetë. Pallatet e vjetra, shumë më shumë se sa pallatet e reja, mendoj, ka nevojë për një administrim. Për çfarë e them këtë?
Në momentin që të gjithë thonë, unë e fshi vetë, unë e pastroj vetë, unë e rregulloj vetë, nuk kemi një, le ta themi kështu, një formësi të gjithë pallatit. Në momentin që ne kemi një administrator, ai administratori do rregullojë dhe ato shkallët e vjetra që janë thyer, ai administrator do kujdeset dhe për lyerjen e pallatit, ai administrator do kujdeset dhe për komplet pallatin, sepse, siç e tha dhe zonja, ka 40 vite ai pallat, detyrimisht amortizohet çdo gjë. Dhe një administrator në pallatet e vjetra është, mendoj unë, është shumë herë më i vlefshëm se sa një administrator në pallatin e ri. Sepse nëse në pallatin e ri ky administrator do kujdeset për ashensorin, për pastrimin, për gjithçka tjetër, aty kujdeset realisht për jetën e një të moshuari, i cili nëse është prishur shkalla, mund të shkasë dhe të bjeri. Sepse në pallatet e reja sot kryesisht gjithë përdorin ashensorin, të rinj, të vjetër, por në pallatet e vjetra kryesisht janë moshat e treta. Në momentin që janë ato shkallët e thyra, besoj kujdo nga ne ka rastisur të jetë aty. Ajo shkalla që nuk është në gjendjen e duhur. Pallatet që janë të amortizuara sepse kanë lagështirë. Terracat që janë të dëmtuara sepse gjithë depozitat janë lartë. Do me thënë, për gjitha këto problematika që në syrin e lirë thuan, i rregulloj vetë, i bëj vetë, duhet një dorë e fortë. Pastaj, a nuk do ishte më mirë të kesh një person që kujdeset për gjithë gjën dhe jo gjithë secili të bëj, unë e dua Leila murin, unë e dua të bardh murin, do me thënë, është një formësi që komuniteti bëhet akoma më i dashur, bëhet tamam ajo shtëpia e madhe jashtë mureve të shtëpisë tonë. Kështu që për këtë arsye mendoj që administratori në rastin konkret do ishte shumë i vlefshëm për zonjën, sepse me aq sa vura re, zonja kishte shumë problematik, tha, ne nuk e duam administratorin se ne gjëra e bëjmë vetë. Do ishte shumë më mirë një dorë e një personit vetëm që kujdeset për të gjithë ju. Është më e vlefshme për ju, për jetën tuaj dhe për jetën komunitare. Zonjushe, doja një mesazh të fundit nga ana juaj për të gjithë ata të cilët janë duke na ndjekur. Doja mos të jepja një mesazh për të thoja disa gjëra shkurtimisht. E para, të jemi më qytetar me njëri tjetrin dhe më komunitar me njëri tjetrin, që do të thotë, nëse kemi atë shtëpinë brenda nesh, që kujdesemi, e pastrojmë, e mirëmbajmë, do duhet të mirëmbajmë dhe gjithë komunitetin. Është komuniteti ku rriten fëmijët tanë, është komuniteti ku nesër pas nesër do jenë breza të tjerë që do na falenderojmë që jemi kujdesur për këtë pjesë. Dhe normalisht do doja që gjithë secili nga ne të ndiqte një shembull mirë, ta bënte Tiranën një vend akoma më të bukur. Ne kemi nisur nismën për mbjelljen e pemëve, por do doja që gjithë secili nga ne të ndihej aq i gjelbër në shpirt për ta bërë Tiranën akoma më të bukur, dhe jo vetëm nëpërmjet mbjelljes pemëve apo mirëmbajtjes së apartamenteve të veta apo të pallateve si pjesë komunitare, po të mirëmbajmë gjithë Tiranën, që Tiranën ta bëjmë shembull jo vetëm për Shqipërinë, po pse jo ta bëjmë shembull për gjithë gadishullin ballkanik, edhe pse jo për gjithë Europën, sepse është vërtet një vend ku ka njerëz shumë të mirë, edhe ka njerëz që duan vërtet shumë qytetin, jo vetëm duan qytetin, po duan tërësinë e asaj çfarë po bëhet sot. Kënaqësi që ishim së bashku. Kënaqësi dhe për mua shumë. Uroj të kem dhënë përgjigjet e duhura për gjithë qytetarët që na ndoqën. Ju falenderoj. Faleminderit ju. Të nderuar teleshikues, ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj. Falenderoj butik Donën e cila mundson veshjen time. Së bashku do takohemi ditën e premte. Deri atëherë, mirupafshim.